si ishte Luizi si një puthës? Si një puthës? Se di, s'më kujtohet fare. Si ishte të kujtohet, po? Si ishte të kujtohet? O, të gjithë ju me mori a fatë shkurtër, mo, si ishte të kujtohet, me ke putë 7-4 e. E kitarë, nuk më kujtohet, sepse putjet në film janë shumë teknike. Po janë shumë teknike, prandaj duhet shikoni dokumentarin që të kuptoni se sa teknike janë. Janë aq teknike sa ti nuk duhet dalësh nga kuadri kamerës, ti nuk duhet të zësh ndriçimin e partnerit. Ti nuk duhet lëvizesh më shumë se kaq centimetra, duhet afrohesh në këtë batut, kur kamera të shkoj këtu, ti duhet kthesh këte ose këte. Pra janë 1000 probleme. Do të thuash se ti nuk do realizosh një opinion. Dhe ti s'ke nuk Për Luizin si puthës? Të puthës rivali, moj, të puthës armi, moj. Nëmërse baby kiss kemi bërë, nëse s'kemi bërë, ne i puthja kështë disa qëfarë. Qa pëse do, doa koma ti, moj? Avashti, moj. Nuk doa koma. Që shkjo, moj? Po një, ka që kemi bërë. Po që do të bështi, moj? Që do të bështi, moj? Ua, vetëm ash? Ash, ok, po mirë, që mendoj Dori për të... Që bërë ti? Që mendoj? Asë komentoj Pash dhe trijet, pash... Une jam puthur po thuaj se në gjdo film, dhe Dori këshumë ka njohër. Këshu që... Oke, nuk është ere pare... është normali që unë të shkëllë një film dhe të puthem. Nuk është që di, po mira, bëtë prova... Po mirë një sekundë, sepse kjo thot baby kiss, po jo mësë ati kishtë edhe skena krevati, mo. Apo dhe ati baby kiss? Po me roba o njëri ishë, me roba. Me roba dhe një mua. Nuk e asë edhe një opinion për Luizi si puthës, i mira po i kesh? I mira po i kesh? Unë me këtë punë nuk merë shumë. Po me një opinion të një opinion. Si aktore, si Jonida, jo të rëma. Nuk e mbaj mëndë, sinqerisht nuk e mbaj mëndë. Po sinqerisht nuk e mbaj mëndë. Nuk është ndodhi tani dhe unë t'jap një përshtypje tani. Okej, Alzheimer. Po mirë.